Geri, çe ke pru edukatore sot? Çe këto lule të bukura? Ha? Ja ke pru edukatores për fest? Ha? Faleminderit Geri. Faleminderit, sa të bukura. Geri, po edhe edukatorja të ka sjellë diçka ty të të qerasë. Si për festë edukatorja prit. Merre këtë. Kape me edukatoren. Kape. Dale. Bab, urdhëro dhe si. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Shko me viti marrë inshallah. Faleminderit dhe juve. Faleminderit dhe për jush. Faleminderit. Hajde Geri. Faleminderit. Jo. Është detyra ime për fëmijët. Rrofsh, është detyra ime. Rrofsh, faleminderit, është detyra ime. Geri, hajde me edukatoren. Hajde të ndihmon babi që të heqit atë xhumin. Kush nga ardhur? Hajde këtu, hajde këtu, shpejto, shpejto, tha edukatorja. Hajde këtu, hajde ta pull dorën, bjerë dorën, sa lule të bukur më ke prur. E, Anajdi, Anajdi, hajde ke edukatorja të pull dorën. Hajde se të ka prur edukatorja, dhe edukatorja gjëra të mira. Ha? Faleminderit, Anajdi. Si këtu edukatoren? Gëzuar. Gëzuar, rrofsh, merre këtë. E, faleminderit edukatore. Urdhëro dhe babi. Gëzuar. Faleminderit. Anajdi, faleminderit Anajdi. Shumë e bukur dhe lulja Anajdit, faleminderit. Shumë e bukur. Hajde me edukatoren, ke shokët, hajde mbledhi me shokët. Hajde me shokët ke gjithë edukatorja. Hajde se pastaj t'ju vë edukatore muzikë dhe do festojmë së bashku. Mirë? Mirë? Edukatore më pas. Faleminderit, faleminderit, rrofsh. Rrofsh, faleminderit. Po e më hap ato që të bë edukatore, ke më të mira ato, ja, ta jap edukatore, po është më të mira që të dha edukatore aty. Ana.